Po mendoj që gjithçka që apo më sot do në ndeshje, mendoj që kena bon stërvitje. Aja që më bon ndije mirë është kur këta djemë dhe kjo skuadër që më kryu, mendoj që po ma shiojnë atë futbolin evropian, po ma shiojnë i loj si trener së falje dhe të atë gjithmonë këmë kërku, dhe si do mos të ashtë vetë se kam prejkat kulmine një loj e ma bashkohore. Mendoj dhe të që djemë të janë ma meritorët për kejtë këto rezultate, djemë të janë ma meritorët për fitoren, mendoj që si skuadër, si ekip, kena kriju një mentalitet i cili është jashtëzakonisht i mirë, mentalitet fitus. Edhe mbi gjitha do të thotë meniskim lojës e cila po ndryshojnë, do të thotë edhe asnjëherë nuk është meniskim i njëjtë. Kur dukmi në fushë, do të thotë me atë skem, por gjatë procesit lojës është bën rotacion i cili do të thotë ato mbaj për vetë si trener, por mendoj me një lojë e cila është tipik sistemit bashkëkohor. Aja çka duhet të përgjigjë jam tash për lojën, për angazhimin, për luftën, para se këna nëshmu lirin e këna respektu maksimalisht i na putu ndeshe së kënë ndeshe në Balkanin, njëjtë në serizitet ka qenë edhe dhe të të këmë thonë djemve që nëse këtë lojë dhe të të bojë maksimumin atër të regojnë asë i në skadrë e mirë. Mendoj që bo maksimumin me këzëj fakti që shënoj gollë Mohamed Hysenin dhe kërë shënu së matë mirë në ligë, kërë keni shënu si Mohamed Hysenin cili dhenë për gjithë statë të bëj gollë, mendoj që nuk është fështirë për skadrën, mendoj që skadra dhe të ka ka forme duar optimale, besi që sot dhamë gjithka nga vetja, do të ndështa mund të temë që një skuadrë cila dominuam gjatë tërë kohës në posedimin e topit, më akcione, i kishëm 2-3 rastë në valë mirë në pjesën e partë i finalizojmë, si do që tjetë, mendoj që skuadrë do të reagoj shumë mirë, mbrojtu mirë, mesëm si skuadrë si ekip, nuk e juan shumë kundështari dhe mendoj që artuam të ripik me pletë me rritë dhe këta djemë të në meritorët dhe du të përgjizaj gjithë djemët, kryesin e klubit për kushtet që ne ka krijuar, legendat, që në pranë skuadrës Llapit, gjithë qytetarët e Llapit për këto rezultate, e cilat ne i kemi dhe besoj të të sham gjithmonë i gëzohem përveç 3 pikëve është loja cilën jenë duke bo këta djemët, a me ndoj me një punë, me një përkushtim, me cilën në djemë duke bo në sonë za servitore djemët pikërish dhe të nuk du të ashtë pas deshes, ta them një gjithë të tjitë, po i garantoj që të a nëse shumë të mëra formës përgaditjes të ndeshes, tipik dhe të ato që këna punu janë realizu gollat. Kjo më gëzën fakti si trener, kur punoj diçka në fushën, edhe kërkoj diçka për i lejtarëve në sonë sërditore, ma realizojnë në deshë, në luj. Kështu që këta djemë gjemë meritorit, i përgëzoj dhe të për parasitjen fantastike, gjithë lejtarët, i lirkasni që është një lejtarit cili pak rol mund të ketë Kosova në vazhdimësinin në qëndërbëjtë dhe në mesveshoj që lunë dy pozicionet, a i po me ndimon me skemen që në poluaj, por du të shumë që po masisin të golla parë blakëqorit e cilat e të në njëre matë mirë të mëshme, por nuk arrotën një djarë vokri cili një djarë lirin nga akademia dhe të regojnë një performonës të jashtëzakonshme, në bënë fakti që ndoshta 50% lojtarë mund të them skuadër i kam djam me mosh 3-18, 17, 19 vjeçare. E vërtet në Llapit është ata, por ka edhe djam me eksperiencë po ndihmon, kështu që na do të mendojna për pran vetë, ta bëjna maksimumin, shkojnë në fazë pushimit me fitoren e fundit që është shumë një dy ndeshjet e fundit, dy fitore, edhe kupa 3 fitore, sidoqoftë që tjetë, do të mendojna për pran vetë, ta bëjna maksimumin, kampionati është i gjatë, ka shumë ndeshje për të luajtur, po mendoj që jena në kulmin e komponimit të skuadrës dhe shpresoj të vazhdojnë ashtu në pran vetë. Trajneri the pothuajse të gjitha, por diçka shkëpari ju intereson më së shumti tifozë Llapian për gjithë opinionit futbolldashës në vend është a do të largohen Mohamed Hyseni dhe Ilir Krasniqi pasi e dim që shumë skuadra të Evropës janë të interesuar për ta. Nëse po, si keni plan të zëvendësoni? Mendoj do të thotë që Ilir Krasniqi do të thotë mund të zëvendësohet sepse kemi lojtarë që mund të zëvendësojnë. Do të thotë Llapi ka në shku që para 6 mëjore para kontratë me një mbrojtës i cili është jashtëzakonisht një mbrojtës i mirë, i cili ka luajtur në kategorinë e parë të vështreja, është një lojtar i cili mendoj do të thotë që na do të na ndihmoj shumë, është pozicion adekuat që më duhet mua si lojtar në portin defanziv, një mbrojtës i cili luan me kombën e majt do të thotë në qendërbrojtës. Si do që tjetë, do të shohëm vazhdimësia si do tjetë i lirë të Muhamedit, do të bëjmë maksimumin që të mbaj dhe në verë dëtë, por të këmë para kontrat me skuadrat evropiane, por nëse japet mundësia djemve që shkojnë në skuadrat mi rast të jere, nuk do të të edini që si trener japi shumë apsi djemve të i nuk i penalizoj dhe kena oferta për i lirin, kena oferta për Muhamedit, kena oferta për Gashianin, për tre lejtartë, por nuk do të ngutë me si skuadrës ekipë, do të shumë oferta, do të shumë arme në tyre cëfar skuadrash do të bojnë transferime, si do që tjetë djemë të janë përkushtuar dhe të fokusuar të Llapi, por nëse bojnë vizje, do të bëjnë maksimumin të
zëvendësoj, por vështirë është zëvendësohet Muhamet Hysenin këtë momentum që ka. Por besoj që të Muhameti du të bëjmë maksimumin që dëjnë vjetë tjetë pjesë e lapit. Pastaj do të verës mund të apëm një transfer në dërë skadrë shumë të mirë, sepse Muhameti jo që ka dëshmu ligën e Kosovës, për ka dëshmu këmëtarën tonë, për asë minuta sa ka lujtë, ka bo një super gol, një super paracitje, por të japet apsirë ma shumë Muhameti dhe në bëjë gole atjera. Si do që tjetë do të ashojnë vazhdimësi, do të për farë nuk do të penalizojnë adjemë të nëse është një klub qëli është interesi edhe i klubit, për interesi elitarit. I'm there 15 days and I see everything in the team. We have more problem for online, we have problem for the organization. The game, defender, midfield, and I speak now with my player after the game. I give rest until 5 January. We start 5 January, and I speak with owner, with director, which player need to continue to bring to clean this situation. I believe in the future, with this new player, we stay in first division. For today, we give a present, 2 goals for Lapi. Congratulations for the Lapi. In my angle, I see situation is very difficult, but this is life. Never to speak, never to stay in the first division. It means what you said means that you believe in team. You believe that you will not get relegated. No. How many players you need for the? I know which season. Player to go. I know which player to stay. Everything I know. I speak with the owner. Before 3 days, I speak with director and my assistant. What is the situation? What you need to bring the player? What you clean? I have everything, but it's not fair play now to speak for the player. I have respect for this player. The quality, the level is not big, but this is the situation for this moment. I believe to bring good player, we have list to bring player. We have everything. The owner and the city. Need to believe me in the future, the next season we need to win 8 games and some draw and the team is to stay in the league. For the my fans, sorry for everything, the situation is very difficult, but I am experienced coach, I working very hard in my career and I believe to help Liria.